Banorët e lundrës dhe nëzënësit e katër shkollave të zonës do të dalin letëstisht në autostradën Tiran Elbasan dhe në nazën e madhe pa uvonuar në për rrugët e kodrave. Punimet u inspektuan nga Krye Bashkja Kuerion Velia i cili tha se investimi i ka bërë këtë zona më të lakmuarat në Krye Qytet. Se cili për banorëve të vjetër, uh, duhet kuptoj që sot jetojmë në një lundrë që është 3-4 fishuar vlera pronës kjo do të thotë që ndonjëherë ajo sakrifica për 2-3 metra në fakt përkthehet në 2-3 fish rritjes vlerës së pronës, edhe besoj që secili që di të bëj llogari e kupton që ka një vlerë jashtëzakonisht madhe. Uh, sot e thon troç për këtyre investimeve të bashkisë dhe këtij transformimi të Tiranës, të gjithë janë pasuruar. Kryebashkia veliaj në nënvizoi urbanizimi këtyre zonave e kanë kthyer edhe Lundrën dhe Mulletin në lagjë urbane të tiranës. Tesa për gjithë është bashpunim, bashpunim, bashpunim. Ku kemi bashpunim, që shirote energji dhe ecim për para. Gjasa janë që me këtë rritë me zhvillimi, gjithmonë më shumë ashtu si liqeni thatë, uh, është bërë tashmi lagjë e tiranës, një sija të rëmdjet. Gjasa janë që me këtë zhvillimi, me këtë ekspansion, lundra, muleti do bënë gjithashtu lagjë e tiranës, tashmë urbane. Rruga që kryon dalje të banorëve në autostrad do të shërbeje dhe si lidhëse midizdonës të terminalit juglindor dhe rrugës të Elbasanit, e më pas me një sërë rrugësh tretësore për komplekse banimi, shkolla dhe biznese